Një mesazh i bukur ndoshta që do t'ja jepim të gjithë shikuesve që na ndjekin përmes radio televizionit ora, domethënë ty që po na ndjek tani. Be kind, thot kënga, që sapo ndoqët, edhe është një mesazh i bukur për të shpërndarë më shumë dashuri, për të qenë më pozitiv, edhe për ta marrë jetën pak më lehtë dhe pak më bukur. Larg po më gjendet i ftuari im në këto momente, sepse nuk na lejon edhe Covidi të afroj më shumë se kaq, po jo vetëm kjo, po edhe duam t'i përshtatemi çik këngës së re të Klin Çollakut. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Urenisa, kështu me titullin në fakt të këngës tënde më të fundit, e cila quhet Larg, edhe është një realizim i cili prej një jave tani më është publikuar për gjithë ndjekësit e tu. Më trego diçka më shumë rreth kësaj kënge. Unë kam qenë fakt në emision këtu edhe kam thënë që kam bërë një këngë që kam bërë gjatë karantinës. Jo vetëm një këngë, kam bërë shumë këngë, po kjo ishte ajo që realizova më shpejt nga të gjitha, edhe që më pëlqeu më shumë dhe që mendova që duhet ta nxirja në këtë farë periudhe. Në një farë forme e kemi diskutuar këtë projekt tënde kur ke qenë për herë të fundit në program. Unë jam shumë i lumtur që realizua, sepse është hera e dytë që vi me një kompozim timin. Kënga e parë ka qenë kënga Kush të do që po shfaqet tani në këto momente. Edhe kënga e radhës është shumë ndryshe nga çdo gjë që kam kompozuar unë vetë. Është më ritmike, është më verore, pavarësisht se e ka atë melankolinë që më karakterizon mua. Pjesën e baladës gjithmonë do ta kem brenda, domethënë. Edhe nuk e di, jam shumë i lumtur, shpresoj që të sjell sa më shumë këngë tjera që i kam bërë unë vetë. Sa pas kam mbajtur kohë fare, ishte kohë e keqe. Po ndoshta edhe se teksti i këngës fliste për largësinë, fliste për ndoshta një histori pak të trisht, ku çdo mëngjes nuk do më kesh pranë dhe nuk do më gjesh, apo jo. Kjo ishte pak a shumë koncepti. Le ta flasim pak klipin si fillim, destinacioni ku është realizuar. Atëre destinacioni është në Vilë Boshtov, është një vend shumë i bukur që jo shumë njerëz e njohin, me thënë të drejtën. Edhe gjendet një kalash shumë e bukur, që me sa di unë janë organizuar disa evente aty. Edhe Albani Mani bën një koncert shumë të lezetshëm. Po, pak më larg, është edhe plazhi. Për të përshtatur prapë. Është edhe plazhi, kështu që menduam ta xhironim aty dhe një pjesë në studio që tregonim vërtet ato që bëhet në jetën e një këngëtari, domethënë në sensi që krijohet një këngë dhe pastaj ti shkon në studio, regjistron. Duhet hedhësh zër. Po, edhe kështu që kemi qenë jetët e dy njerëzve paralelisht, dy djemve, domethënë, djalit i ka ndodhur në të vërtetë historia, edhe unë jam ai që po e tregoj historinë. Kupton? Dhe ai merr hipën makinë, shkon te ky vend, shef foton, këto lloj detajesh, domethënë që në fund. Që e tregojnë si thua, i japin fytyrë të gjithë historisë. Pse zgjodhe Bashtovën? Nuk e di, më pëlqen shumë, kam shkuar shumë shpesh, sepse duke qenë se unë jam lindur në Peqin, një vend pak më larg se sa Boshtova, edhe këto vendet i kam vizituar shumë, me thënë drejtën, po kjo rruga më pëlqen jashtëmase. Të pëlqen, në fakt e bukur është, për klipin kush është kujdesur? Atëherë klipin është kujdesur E2M Production, është një studio shumë e re në fakt në Treg, edhe kjo ka qenë puna e tyre e parë, besoj se do sjellin punë të tjera, si me mua, si me këngëtar tjerë besoj. Po, mua më pëlqen shumë, përfshihet e mia është shumë rregull. Sa je përfshirë në realizimin e këtij klipi? Shumë, jashtë mase, sepse kam qenë vetë në editim, si rallë herë, do me thënë, sërë së më kanë dodur. Ndoshta duhet ta kisha kërkuar më parë, po duke u rritur më thonë. Kam qenë vetë në editimin e videos dhe i kam zgjedhur vetë planet që doja të fusja në videoklip. Kam zgjedhur vetë planet ku unë kam dashur gjithmonë që të kemi një klip që ta shoh dhe mos të kem asnjë sken që mua më shqetëson. Kupton, tani e mira nuk ka fund, por me aq sa e shoh unë nuk është se kanë ndonjë gjë që më bezdis shumë. Do të thënë çunat kanë qenë të mirë kuptueshëm edhe kanë. Po ishim shok fundja, kështu që kuptoheshim shumë mirë me njëri tjetrin. E gjetët gjuhën ndoshta për të realizuar këtë klip interesant, po edhe kënga ishte shumë e lezetshme. Më trego pak se si e realizuat këngën, kush janë bashkëpunëtorët e tu? Atëherë ta tregoj që nga fillimi si ka ardhur kënga? Është shumë kënaqësi. Kam qenë një histori. Kemi qenë në karantinë, domethënë unë vetë, se s'kam qenë me njerëz tjerë që organizuam këngën, dhe për një akustik sa më të mirë për ta regjistruar, u futa në makinë. Edhe u futa në makinë, edhe fillova të kompozoja këngën. Edhe pastaj regjistrova pak me kufjen me mikrofonin e kufjeve të telefonit. Edhe më vonë, pas një dite, e dija shumë mirë që tani të gjithë jemi kështu periudhë pezu dhe thashtë kontaktoja Endrit Shanin dhe ja çova këngën.
Edhe tha, më pëlqen shumë, tha. Endriti thash... është një instrumentist, një muzikant, po, edhe kompozitor. Kemi bashkëpunuar më përpara për një këngë në festival. Dhe e dija shumë mirë që shihet i kemi të përbashkëta dhe thash, do jetë gati tani se në karantinë janë të gjithë frymëzuar, kështu që nuk ka shans, thash. Edhe e pranoj me shumë kënaqësi dhe u mor direkt, domethënë pas 2 ditësh më dërgoi një version. Edhe gjatë saj kohe që nuk mund të lëviznim dot, kemi kontaktuar kështu nëpërmjet internetit, domethënë unë provoja këngën, ai unë jepja disa këshilla të mia, ai i rregullonte, edhe gjëra të tilla kemi diskutuar gjatë gjithë kohës, kur pastaj u lirua pak më shumë lëvizja, shkova në studio, edhe e provuam këngën, edhe e regjistrova. Dhe si të duk mbasi e dëgjove? U emocionova shumë, me thënë të drejtën, se edhe mua, domethënë, më emocionon shumë si këngë, për te të gjithave, pavarësisht se është ritmike. Unë jam shumë i lumtur, domethënë, që është realizuar kjo këngë, se ka ardhur një moment shumë të bukur. Edhe thash, patjetër që duhet ta nxjerr këtë. Nuk do nxjerr, kam dhe balada të tjera, kam dhe këngë të ndryshme që do vinë rrugës, po do ta nxjerr këtë të parën, sepse për mendimin tim është shumë harmonike. Kush e ka shkruar tekstin? Unë e kam shkruar tekstin. A është histori e vërtet? Jo, me thënë të drejtën, nuk është se kam pasur ndë njëri në mëndje, nuk po gënjej këtu. Po që... Oh, muri tunda. Jo, nuk është histori e vërtet, nuk besoj. Me mua s'ka lidhen, mua nuk e dip se merdi tekstin, me thënë të drejtën, po... Do shta mund të kemë gjuar një histori se... që ka ngellur në, po, në vendien tënde dhe pas taj është për cjell kështu. Po pse nëse do të shkruaj një tekst për jetën tënde tani, si do ishte ai? Tani? Se disë më vjen për momenti, po të kënga e parë po, ka që një histori... We are legends, edhe kështu. Jo, the king is here. E kam pranuar, të kënga e parë, e kam pranuar që ka qënë histori e vërtet. Kupton, dhe sa të kjo, jo, kur të kemë një histori të vërtet tjetër, do të pranoj. Do shta në një të ardhme. Si është pritur kjo këngë nga njerëzit e tu të afërt, si fillim? Nga njerëzit e mi të afërt. Besoj që në momentin e parë që ti kryon qoftë edhe demon, ja të regon dikujt, apo jo? Po, pa tjetër, pa tjetër. Kujt ja të regon? Unë, zakonisht këto kohë, kanë filluar e të regoj familjes time, më shumë. Po, mami do me thënë kotë që ja të regoj se gjdo gjej duke dhe mrekullushme. Normalisht, normalisht. Kurse babi është, i kam të dyja polet në shpi, do me thënë. Babi është kritik. Babi është super kritik, nuk thëtë kur që është shumë e bukur, do me thënë, gjithmonë gjendë në i gjë. Unë i them kjo është demo, po ta prezentoj demo në këngës time, dhe i thotë, po jo, du ndryshuar teksti, po është demo. E, ndërsa mami është, e gjënë me kufja dhe fantastik. Babi që bëga fjallët më të mira. Po, po. Ja, familjes përgjithsisht, pasaj shëshërisë, ja të regoj kur e kam disi të përfunduar. Sepse me të vërtet ndodhë kjo gjëja që kur ti bën një demo, njerëzit presin që ti ta kesh realizuar këngën. Demoja është thjesht një fazë fillestare ku kënga mund ndryshoj pastaj më vonë. Po themi hidhen bazat edhe pastaj formzohet i gjithë muzika, teksti, gjithçka tjetër. Por le të flasim konkretisht për këtë këngë. Si e pritën ta afërmit e tu? Edhe pastaj edhe publiku që të ndjek, që ndoshta e ka ndarë këngën edhe në rrjetet sociale. Unë ditë e them që ka ecur, do me thënë, komentet kanë qërë shumë pozitive. Dhe njerëzit me ndoj janë duke umësuar pak në këtë stilin e ri që unë kam siel, do me thënë se zakonisht gjithmonë kam pritur balada, edhe në mesajën që më dërgonin, po na si një balad fuqishme si ajo, mësë më gjenë. Ideja është që unë nuk mund të përsëris vetën gjithmonë. Do shta më vonë, pa tjetër që po është stili im, është pjesa ku unë jam më mirë. E gjendë dhe ti vetën. Më vonë mund të siel një balad atil, por për momentin jam të kjo loj rrime. Ose ke kjo emisioni, thua, edhe pasaj kur kryon, vjene edhe i flasim. Shqy, po presim një balad tjetër nga Klin të Qolakut. Unë në fakt dje një sa punën për një këngë tjetër, kështu që nuk është se do ndalem këtë loj periude. Do të vazhdoj. Kjo është balada, kënga tjetër? Nuk e di, akoma se kemi vendosur në fakta dhe jetë balada, apo dhe jetë ritmike, nuk e di. Që do të thotë, në fakt e ke publikuar këtë këngë të mamë në sezonin e verës, ku njerëzit presin këngë të tila që kanë këtë loj ritmje. Por në një këndvështrim, si e sheti vetën tënde në një plan në ndoshta afat gjatë? Do të përshtatesh edhe ti si pjesa më e madhe artistëve këtu në Shqipëri që gjatë sezonit e verës sjellin këngë të tila, pasaj janë ndoshta festivalet, koncertet, një balad, në dimër, të qajmë? Jo, nuk besoj. Thjesht do ta bëj siç mund ta ndjej në ato momente, nuk besoj se do vi vera edhe nëse unë nuk e ndjej të bëj një këngë ritmike, duhet të bëj patjetër një këngë ritmike se kështu e do publiku.
Nuk besoj. E kam thënë gjithmonë do gjej një rrugë të mesme midis meje dhe publikut. Si fillim ka rëndësi të më pëlqej mua në radhë të parë, sepse nuk mund të zgjidh një këngë që s'më pëlqen. Sepse në fakt energjia gjithmonë përcillet. Në punët e tua nuk e patur asnjëherë një bashkëpunim. E ke menduar që ndoshta në një të ardhme duhet të vish me një bashkëpunim? Jam në diskutim e sipër, ajo është pothuajse e vendosur. Edhe, po, e kam një bashkëpunim rrugës. Me një artist e femër? Po. Okay. Të njohur për publikun? Po, është të njohur për publikun. E dashur për publikun? E dashur pa tjetër që po. Nga Shqipëria po nga Kosova? Nga Shqipëria. Nga Shqipëria dhe... Ka që më të tejë për momenti. Nga Shqipëria jugu dhe Shqipëria mesë. Nuk e ti me të drejtën, se ti me saktësikë. Pas ka dialekt nga kë. Jo, nuk ka dialekt. Nuk mund të themi besoj më shumë si ta kaqë. Jo, për momentin së mund të themi më shumë, po që... Unë kam shkuar në studio, kemi punuar, edhe është një projekt shumë i dashur, në fakt është besoj se do jetë shumë i bukur dhe njerëzit do ta pëlqejnë shumë, më shumë se çdo këngë që mund të kemi nxjerrë secili nga ne. Ishe ti ai që e kërkove këtë bashkëpunim? Ne artistët kemi shoqëri me njëri tjetrin edhe mund të ndodhi që mund të shkojmë në studio rastësisht edhe thjesht japim play një këngë edhe themi që o sa e bukur, hajde e provojmë. Edhe kështu ndodhi, nuk është se kishte ndonjë ftesë zyrtare, kupton? Kështu që ne jemi shumë kurios të dijmë kush është artistja për cilën Klinti po fletë, unë fakt dhe asupëlloj 3 minuta ma si ta mbyllim programin. Po juve do duhet që të prisni edhe pak, sepse projektet për Klintin duket se nuk përfundojnë këtu, dhe sa mirë në fakt që edhe pse fare i ri në mosh, por me një potencial të jashtëzakonshëm, ti ke vendosur që ta çosh misionin tënd deri në fund, të punosh për muzikën tënde edhe të mos heqësh dorë. Është e vështirë? Është goxha e vështirë, sepse, shiko, kur ti bën një vit e pak pushim, unë bëra shumë pushim, nuk nxorra asnjë këngë për publikun, ti është të mora me live, edhe e humba, si të thuash, do me thënë, nuk është se e dija shumë mirë se qarë duhet nxirja këngën e radhës, por tani kam kuptuar që nëse do që të ndjekësh atë që do, do me thënë, ndjekësh muzikën, atë që unë dua, duhet jem aktiv. Edhe të sjell është pikërisht momenti ku unë duhet jem aktiv edhe që të luftoj fort për gjën që dua. Kështu që dhe ne urojmë që në këtë luftë tënde t'ja dalësh mbarë sa më lehtë edhe pa shumë kosto, se ndonjëherë sigurisht sakrificat vinë edhe me kosto. Patjetër. Me kosto nga pas. Ku e gjejmë këngën për lehtësinë e publikut, si mund ta gjejmë? Për gjithë ata që ndoshta e dëgjuan tani dhe duan ta ridëgjojnë përsëri. Këngën e gjeni në kanalin tim në YouTube. Kanalin tim zyrtar, por gjithashtu e gjeni edhe në Spotify, e gjeni edhe në Instagram Music, edhe në shumë platformat e tjera ku të dëshironi ju. Ore, të bëj një pyetje, se unë nuk e kam një kanal në YouTube, fiton njëri unë nga klikimet shumë? Po, shumë, nuk e di sa shumë, por që... Varet nga zonat kam të gjuar, në që se klikosh për shumë që ba, merë shumë shumë se sa nëse klikosh në Shqipëri. Varet nga klikimet që ke, për shumë nga kënga që po je për tani, u ka fituar disa lek. Disa lek të mira. Ka fituar, sepse ka ecur goxha me klikimet. Varet e sa ecën kënga me klikimet. Është kënga që ka qenë pjesë marse në këngën magjike. Klint, ne të urojmë shumë suksese dhe njerë, edhe të falenderoj shumë që erdhe përsëri në program. Ti e di që gjithmonë je shumë i mirë pritur këtu, sepse projektet e tua janë të mira edhe janë projekte që bukur i prezentojmë edhe ne tek publiku. Do më thënë, nderosh ti, nderojmë edhe ne këtu, hajtë kësha fjallën. Falenderoj shumë, Klint, edhe shumë suksese. Verë të mbarë, nuk më the ku do i kalosh pushimet? Pa tjetër që në jugë. Tashtë do thoshe në Bashtov. Ja, ja. Nuk ka dhoma në Bashtov, se nuk ishe shkuar. Plenjëri unë një kalas, si king. Ja, ja, në jugë besoj, kështu që shumë shpejt. Si të gjithë, si të gjithë. Tani nuk ikim do të asë jashtë. Nuk ikim do të asë gjëkundi.